Rreshtjet e rëna gjatë ditëve të fundit kanë krijuar mjaft probleme në veri të vendit, ku një familje prej 5 anëtarësh në fshatin Kolesian të Kuksit rrezikon të mbetet në qiell të hapur. Hekura Mbulica, pronari i kësaj banese, shpreh se shkarjet e dheut kanë shkaktuar mjaft probleme në infrastrukturën e banesës, duke plasaritur tavanin dhe muret anësore. Aktualisht, asnjë nga përfaqësuesit e emergjencave civile pranë prefekturës së qarkut të Kuksit nuk ka parë nga afër situatën, madje deri më sot, askush nga organet vendore nuk është interesuar për fatin e 5 anëtarëve të familjes Bulica. Në orën 3 natës, shtëpia ma shem. Kanë dalë bashkë me fëmijët për jashtë, me datë 17 qershor. Të këti viti ka përshku, kam bo të prefektura, kam shu letrat, ato nuk e kanë bu këtu i në zërën pare, asë me pronë. Aspe pronë ingjenjera, aspe pronë hyqë parë. Njëri sa ka ra mori dhe me marë jetën e 4 antarëve të familje. Ta është si, unë s'kam, jam më shirë talajtë. Qa me bonë, qa, ha, me një përkraje sociale, a më nërejsi shpi? A më në nërejsi? Përkraje 15.000 lekë. Gjendja në të cilën ndodhet sot kjo banesë është jashtë çdo lloj garancie për jetën e familjes Bulica, pasi në rast të një tjetër prishje të motit, ajo rrezikon përfundimisht shembjen dhe rrezikun të zër brenda familjen Bulica. Rikonstruksioni i kësaj banese kërkon një investim të cilin Hekurani nuk mund ta përballojë, pasi ai, bashkëshortja dhe 3 fëmijët jetojnë vetëm me ndihmë sociale. Megjithatë, duket se në këtë moment më emergjente paraqitet ndërhyrja për sistemimin e kësaj familjeje, e cila është duke jetuar me frikë dhe syt nga qielli, duke kërkuar mos të bjerë shi.